अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Gjithë falëndërimet dhe lavdërimet ja shprehim vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falënderojmë për çdo mirësi që na ka dhuruar, dhe vetëm prej Tij kërkojmë ndihmë për çdo nevojë që kemi, dhe vetëm nga Allahu Azza wa Jall kërkojmë falje për mëkatet tona. Dhe I dërgojmë salavat dhe selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër dhe të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithëve atyre të cilët e ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. E lutim Allahun Azza wa Jall që edhe neve të na mundsoje që të jemi pasues të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të na mësoje pra asaj diturisë që nuk e dim, të na mundsoje që të punojmë me atë dituri që e mësojmë, dhe lutim Allahun Azza wa Jall që të na shtoje edhe me shumë diturinë. Shikues dhe ndëgjues të nderuar, sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall, siç premtuam dersin e kaluar, thamë se të flasim inshallah për kohët dhe momentet me të cilin Allahu Azza wa Jall I pranon lutjet nga robët e Tij ma shumë se sa jashtë këtyre momenteve. Pra Allahu Azza wa Jall I ka bën disa qaste që në ato qaste nëse besimtari lutet Allahut Azza wa Jall për nevojat e tij, Allahu Azza wa Jall na ka treguar se këto qaste I dën dhe mas leti I përgjigjet robëve të Tij. Allahu Azza wa Jall ka mund me elan që në çdo qast që robi të lutet Allahut Azza wa Jall, Allah ju përgjigj, dhe Allah nuk e ka vështirë në gjë të tillë dhe asgjë nuk ka vështirë për Allahun Azza wa Jall. Mirë po, Allahu Azza wa Jall ka dësht mi bda disa qaste dhe disa momente që ne në ato momente dhe në ato vende dhe qaste të I lutemi Allahut Azza wa Jall në mënyrë që ne t'i kërkojmë Allahut për nevojat që kemi. Sa I përket duas, thamë dhe në dersin e kaluar se Allahu Azza wa Jall na porositën Kur'an I Kerim dhe na thot: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Nëse ty të pyesin o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, robët e mi për mu, atëherë tregoju ti atyre se unë jem afër tyre me dijen time, unë jem afër tyre me shikimin dhe ndëgjimin tim, unë I shikoj ata dhe I ndëgjoj kur I luten Allahut Azza wa Jall. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Unë ju përgjigjem atyre kur ata më luten mu, unë I përgjigjem lutësit kur ai më lutet mu. Falyastajibu li, për këtë arsye ata në të ndrejtohen mu, në të përgjigjen mu. Falyu'minu bi, dhe ata në të mbesojnë mu. La'allahum yarshudun, nëse dojnë ata që Allahu t'i uzoj ata në rrugën e xhennetit Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allah thamë Kur'an I Kerim: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Edhe tha Zoti juaj: "Me lutuni mua, e unë jam ai I cili ju përgjigjem juve." Innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Vërtet ata të cilët bëhen mendje mëdhenj ndaj këtij lloji të ibadetit, vërtet ata të cilët nuk dojnë me ju lut Allahut Azza wa Jall, vërtet ata të cilët ju vjen mërzi që të drejtojnë duart e tyre drejt madhrisë së Allahut Azza wa Jall, vërtet ata të cilët mendojnë se janë të pavarur për madhrinë e Allahut Azza wa Jall, vërtet ata të cilët mendojnë se nuk kanë nevojë për Allahun Azza wa Jall, pra ata janë mendje mëdhajt, edhe vend banimi I tyre do të jetë zjarmi I xhenemit. Për këtë arsye vëlla dhe motër e ndershme, mos u bën sikur ata të cilët janë mendje mëdhaj edhe nuk dojnë më lut Allahut Azza wa Jall. Mos u bën si ata të cilët e nënvlerësojnë madhrinë e Allahut Azza wa Jall, nuk e çmojnë edhe nuk e madhrojnë Allahun ashtu siç I takon Allahut me madhrue. Mos u bën si qifutët të cilët
Allahu i përshkruajtin Kurani Kerim dhe tha: "Wa ma qadarullaha haqqa qadri." Tha ata nuk e madhruan Allahun, nuk e madhruan Allahun ashtu si që takon Allahut Azza wa Jell që të madhrohet. Për këtë arsye, ti nëse nuk i ngrajsh duar dhe nuk i lutesh Allahut, kjo është një shenjë prej shenjave se ti nuk e vlerëson Allahun Azza wa Jell, se ti nuk e madhron Allahun Azza wa Jell, për arsye se po ta kishe madhrua Allahun vërtet me zemrën tënde, po ta kishe vlerësue pasurinë dhe madhështinë e Allahut, atëherë ti je shumë njeri nevojtar dhe ti mundohesh që çdo rrugë me gjetë për me arritë të pasuria. Mirë po, ti për shkak se ndoshta nuk e vlerëson dhe nuk e madhron Allahun, mendon se dhe thuash, pse të humbi kohë ti lutem Allahut Azza wa Jell, për këtë arsye nuk ndajsh kohë që ti bëjsh dua Allahut Azza wa Jell dhe ti lutesh edhe ta shprehish fukarallekun tënd para pasanikut e pasanikëve, para madhrisa Allahut Azza wa Jell, atij të cilit nuk i shterët pasania, atij të cilit po të kishim dal njerëzit prej Ademit a.s. deri në ditën e Kiametit, njerëzit dhe gjinët, edhe po t'ja kishin kërkue çdo nevojë dhe dëshirë që e kanë ata, Allahu Azza wa Jell është ai i cili do t'ju përgjigjte secilit veç e veç për çdo nevojë që ata e posedojnë, edhe gjithë kjo përgjigje që Allah ju përgjigjet atyre nuk do t'ja paksoj ke prej pushtetit dhe pasonisë Allahut, siç tha pejgamberi sa qoftë edhe nëse sa mundën me paksue një gjyrpan me shtin det, sa mundën me marra e gjyrpana nga uji, qaq mundin me marë pasonia kërkesat tona përballë pasurisë Allahut Azza wa Jell. Pra kjo është Allahu ai cili na thirrën që ne ti lutemi atij natën dhe ditën në mënyrë që Allahut na pasurojë zemrat tona. E nëse Allahu të bën të pasur në zemrën tënde, atëherë ti në këtë mënyrë e largojsh fukarallekun një herë për gjithmonë, edhe syri yt edhe zemra jote ma nuk do të shefe fukarallek në dynjan varë dhe në ahiret, po do të jetë nga të pasurit, do të jetë nga të pasanikët, edhe do të jetë nga të lumturit, që do të jetojë i lumtur në të tri botrat. Pra gjithashtu, sa i përket vlerës së duas, tham se Allahu Azza wa Jell i ka bën disa çaste dhe disa momente që Allah në këto momente më ju përgjigj sa më shumë robëve të cilët i drejtohen Allahut Azza wa Jell. Cilat janë ato çaste që Allahu i përgjigjet më shumë të robëve të tij dhe që Allahu i don këto çaste? Transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në të tretën e natës, Allahu Azza wa Jell zbret më në qiellin e parë, ashtu si që takon madhrisa Allahut Azza wa Jell, dhe neve nuk na lejohet me bën studim lidhje me këtë çështje, po jemi të detyruar dhe të obliguar që ta besojmë ashtu si që ka thënë pejgamberi sa. Edhe Allahu Azza wa Jell zbret në tretën e natës dhe thot: a ka dikush deni nevojë, a ka dikush deni hall, a ka dikush deni kërkesë që unë ti përgjigjem atij? A ka dikush që më ka bën mëkate gjatë ditës, apo a ka dikush që e ka ngarkuar vetveten e tij me shumë mëkate, e t'ja shtrin dorën e pajtimit, Allahu t'ja i falë mëkatet atij. Pra kështu Allahu Azza wa Jell, për shkak se është i mëshirshëm dhe i dashur për robët e tij, Allahu ju jep mundësira të shumta që robët e tij ti luten Allahut dhe Allahu ta shtrinje dorën e pajtimit edhe ti përgjigjet lutjeve tyne. Kur është 1/3 e natës? Sigurisht jeni të interesuar dhe doni me ditë se kur është kjo koha 1/3 e natës. 1/3 e natës është nata fillon prej faljes së namazit të yatsis deri kur del agimi në kohën e sabahit. Ti këtë natë e ndash në 3 pjesë. Nëse është 6 orë nata, atëherë janë 2 orët e fundit. Nëse janë 9 orë nata, atëherë i dash 3 orët e fundit. Nëse është ma shumë se 9 orë, atëherë 1/3 e natës. Pra kohën e fundit para sabahit e dash në 3 pjesë, edhe kjo koha është koha më e dashur e Allahut Azza wa Jell, që Allahu mas lehti i pranon
duat e robëve ti në këtë qast. Pse a thonë këtë qast? Mas leti pranon lutjet, për arsye se zakonisht njerëzit në këtë qast edhe në këtë momente janë duke fjetur, ndërsa ata të cilët në këtë kohë e kanë da kohën e tyre për mju lutë Allahut, sigurisht ndoshta e kanë prish edhe gjumin e tyre, vetëm që me i paraqit kërkesat e tyre para Allahut. Pra në këtë kohë, për mu zgjuën këtë kohë, edhe mju lutë Allahut, lypën një farë sakrifice, nuk është e lejtë që robi në këtë kohë mu kanë zgjuët. Gjithashtu, në këtë kohë, gjitha dyert e dynjas, gjitha dyert e mbretëve të dynjas dhe të pasanikeve të dynjas dhe mundësive të pasuris, janë të mbyllura, vetëm dyert e Allahut Azza wa Jell, ato nuk mbyllën në asnjë qast. Pse duart e mbretërve janë të mbyllura? Për arsye sa ata flan, ata janë lodhën, ndërsa Allahu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu nuk flan, nuk e kapën gjumi dhe as kotja. Allahu nuk ka nevojë me pushue, për arsye se ai është Allahu Azza wa Jell. Ai është Zoti i gjitha botrave. Për këtë arsye, ata të cilët ngrihen këtë qaste, Allahu mas leti jo pranon lutjet. Për këtë arsye, ti që ke hallë, ti që ke branga, ti që ke derdhe, ti që s'ke lanë derë dynjas pa e trokit, për me të përgjigj Allahu për nevojat tua. Pse ti i ke marrë kreta se bepët, a se bepin dhe derën më të rëndësishme e ke lanë të fundit, apo e ke lanë ndoshta kur s'ka zgjidhje tjetër. Edhe pse ke derë është dasht me trokit të parën, e pastaj ndoshta tjera nëse ka nevojë. Mirë po, edhe nëse ti nuk e ke trokit këtë derë të parën, atëherë duhesh me ditë se edhe pse ke lanë të fundit, Allahu është ai i cili përgjigjet, për arsye se Allahu është i mëshirshëm ndaj robëve të tij. Pra një treta e natës është koha më e përshtatshme dhe më e mirë që ti me ju lutë Allahut Azza wa Jell. Gjithashtu koha tjetër që Allahu Azza wa Jell i pranon lutjet për robëve të tij, edhe është vështirë që Allahu mos më u përgjigj robëve të tij, transmeton Imam Tirmidhiu, edhe thot se hadithi është i vërtet. Gjithashtu e transmeton Abu Davudi, edhe Sheikh Albani ka thonë se ky hadith është i vërtet nga Enes ibn Malik. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a la yuraddu bayna al-adhan wal-iqama." Tha pejgamberi sallallahu duaja mes ezanit dhe ikametit nuk e kthen Allahu Azza wa Jell. Duaja që bëhet mes ezanit dhe ikametit nuk e kthen Allahu Azza wa Jell, pra e pranon Allahu Azza wa Jell. Si ashtu, për shembull, ezani i sabahit thirrën gjys orë para se mu fal namazi i sabahit. Nëse dalish në xhami dhe e falish sabahun, edhe çka ndodhen, masi ta falish sunetin e sabahut, atëherë ngri duar dhe lutjo Allahut Azza wa Jell për çdo nevojë dhe për çdo hall që kije. Allahu inshallah do të përgjigjet. Gjithashtu edhe në kohën e drekës, masi ta falish sunetin e drekës, preferohet që me lanë një troko deri thirrë ikameti, në mënyrë që njerëzit, xhamati me pas mundësi që me ju lutë Allahut Azza wa Jell mes ezanit dhe ikametit. Gjithashtu namazin e ikindis dhe namazin e akşamit dhe namazin e yatsis mes ezanit dhe ikametit preferohet që me i bën dua Allahut Azza wa Jell, për arsye se në këtë kohë Allahu ju përgjigjet robëve të tij. Gjithashtu prej kohëve që Allahu Azza wa Jell i pranon lutjet, transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Huraira, Allahu qoftë i kënaqur me Ebu Hurairën, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është një çast në ditën e xhumë, që robi nuk i lutet Allahut vetëm sa Allahu do t'ja jepë robit ato që ja ka kërkuar Allahu Azza wa Jell. Tha pejgamberi sallallahu, është një çast në ditën e xhumë. Dietarët kanë ndryshuar mendime se kur është ky çasti që robi nëse i lutet Allahut, është e sigurt se Allahu i përgjigjet dhe ja pranon lutjen. Disa kanë thonë para namazit xhumos, disa kanë thonë imami dukon hutbe, disa kanë thonë para se me fillu falja namazit xhumos, disa kanë thonë mas namazit xhumos, disa kanë thonë mas kohës ikindis. Allahu Azza wa Jell e din ma mirë se kur është ky çast. Mirë po, ti si besimtar mundohu që gjatë ditës xhumos
prej se të shkosh namazin e gjumos, edhe mas namazit gjumos, edhe mas namazit i kindis, që ti lutesh Allahut Azza wa Jell, e Allahu inshallah do të përgjigjet ty për nevoja që ti kije. Gjithashtu, sa i përket vlerëve, çasteve apo mundësive që Allah i pranon lutjet prej robëve ti, transmeton Ebu Derda, transmeton Imam Muslimi nga Ebu Derda, Allahu qoftë i kënaqur me Ebu Derdan, ka thënë Ebu Derda, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ka thënë, kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ka thënë, ai vëlla musliman i cili lutet për vëllaun e tij, duke mos e ndëgjuar vëllau i tij se ky po lutet për ata, tha Allahu i pranon këto lutje. Nëse ti lutesh për dikant, duke mos qenë ai në prezencën tënde ti që po lutesh për ata, Allahu Azza wa Jell ka me ti pranua lutjet tua. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa herë që një besimtar lutet dhe bën dua, që Allahu mi dhon të mira një besimtarit tjetër, apo mi a largua brangat besimtarit tjetër, apo me pasurua e kështu me radhë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha është një melaçe, e cila kur robi lutet për vllaun e vet, tha melaçja i lutet Allahut dhe thot, o Zot, çish po lutet ky për ata, o Zot, unë po të lutem ty që edhe këti mja bën njëjtë, çish po lutet ky për atë vllaun e vet. Pra kështu pejgamberi sa po na mëson, se nëse duhesh që Allahu me dhënë edhe ty të mira, ti lutu për vllaznitë e tu dhe për musliman përgjithësi. Por ato transmetohet dhe thuhet se të parët tanë ju lutshin Allahut Azza wa Jell për nevojat e ndryshme që kishin, mirë po kur ka njëherë mendojshin se Allahu nuk po ja pranon këtyne lutjet për shkak të mëkateve të këtyne çka bënshin të parët tanë, gjeneratat e arta, njerëzit e mirë të këtij ummetit, çka veprojshin, thanë, ata veprojshin, u lutshin për dikon tjetër, thoshin o Zot, jepja të mirat filanit dhe halanit, largoja brangat filanit dhe halanit e kështu me radhë. Pse e bënshin këtë dua? E bënshin me qëllim që këta kur të lutën për ata, e thoshin, ndoshta dua tona kemi shumë gjunahe dhe s'pranohen, mirë po na po lutna për dikon tjetër që pranohet, e me laqet lutën për ne dhe thënë, edhe për ju koft njëjtë ju që shpo lutën i për ata, edhe në këtë mënyrë i bëjshin dua Allahut Azza wa Jell. Për këtë arsye vëlla dhe motër e ndershme, nëse i lutesh Allahut, edhe nëse mendon se Allahu nuk po të përgjigjet për shkak të mëkateve tua, atëherë më shfrytëzoj edhe këtë mundësi, edhe këtë mënyrë të lutjes. Lutu për vllaznit e tu, lutu për motrat tua, lutu për shoqërinë tënde, lutu për familjarët tu, lutu për parafisin tënd, lutu për vendin tënd, lutu për popullin tënd dhe muslimanët përgjithësi, e inshallah me laqet do të bëjnë dua dhe të thënë, o Zot, edhe këti jepja të njëjtën gjë, çish ky po lutet për ata tjerët. Gjithashtu, sa i përket çasteve dhe momenteve kur Allahu Azza wa Jell i pranon lutjet mas miri, transmetohet nga Aisha radiallahu anha, se Aisha një ditë prej ditëve e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, tha nëse unë e zan natën e Kadrit, tha nëse unë e zan natën e Kadrit, tha çka me veprua ja Rasulallah? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, ja Aisha, tha nëse ti e zansh natën e Kadrit, nëse ti e zansh natën e Kadrit, atëherë tha thuj, Allahumme inneke afuun tuhibbul affa fa'fu anni, tha ja Aisha, thuj, lutja Allah dhe thuj, o Zot jem, o Allahu im, vërtet ti e falës, dhe e dën faljen, edhe mi falë me katët e mija. Pra vlla dhe motër e ndershme, i kemi përpara netët e Kadrit, natën e Kadrit, pra netët e fundit muajit e shejtë Ramazanit. Për këtë arsye, janë çaste dhe momente që Allahu Azza wa Jell i pranon lutjet nga robët e tij. Për këtë arsye, mundohu që këto net
Sa ma shumë ti mash duart lart dhe ti lutesh Allahut Azza wa Jall, ti drejtohesh Allahut Azza wa Jall me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të mira, që Allah me t'i dhurue çdo dëshirë dhe çdo nevojë që kije, edhe me ta largue çdo brang që ti ke nevojë. Pra lutja Allahut Azza wa Jall në këto çaste, në këto net të mëdha, e Allahu inshallah do të përgjigjet gjithashtu prej çasteve edhe momenteve që Allahu Azza wa Jall i pranon lutjet mas shumti se sa jashtë këtyre momenteve. Transmeton Imam Muslimi nga Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me Ebu Hurajran, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fa huwa sajid fa akthiru ad-du'a. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mas afërmi që robi jo me Zotin e tij, tha është kur të është në sejdë. Mas afërmi robi që është me Zotin e tij, tha është kur të në sejdë. Për këtë arsye tha, kur të jeni në sejdë, lutni sa më shumë Allahut Azza wa Jall. Kur të jeni në sejdë, kur ta falni sunetin e drekës, apo sunetin e akşamit, apo sunetin e yatsis, apo kur të falni namaz natë, edhe kur të jeni në sejdë, lutni Allahut Azza wa Jall me gjuhën që ju e dini, edhe Allahu inshallah Allahu pa dyshim i kupton këtë gjuhët, edhe të kupton se çka po i lutesh atij, edhe lutjo Allahun në sejdë, edhe thuaj: o Zoti i Madh, të lutem ty me emrat tu të bukur, edhe cilësitë tua të larta, që të më përgjigjesh lutjeve të mia, ma përmirësosh jetën time, të më përmirësosh evladët e mi, të më përmirësosh familjen time, ti udhëzosh në rrugën e drejtë, ti japësh të mira në dynjë, në varr dhe në ahiret, të lutesh për baballarët e tu, për paraardhësit e tu, që kanë i ke përcjell për në ahiret. Lutjo Allahut, edhe thuaj: o Zoti i Madh, ndriçoja o varrezat atyre, lumturoja o shpirtin atyre, falja o mëkatet atyre, ngrija o pozitat e tyre në xhennetin e Allahut Azza wa Jall, edhe lutu për ata të cilët i ke përcjell edhe kanë shkuar në ahiret te Allahu Azza wa Jall, që Allah t'ja bëjë mirë në dynjë. Pra kur t'jen sejdë, mos prito që me i lut Allahut Azza wa Jall për çdo hall dhe për çdo nevojë që kije. Gjithashtu, prej momenteve që preferohet me i lut Allahut Azza wa Jall, transmeton Imam Ahmedi nga Jabir ibn Abdullah, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ma u Zamzam lima shuriba la, tha uji i Zamzamit, kur ta pish ujin e Zamzamit, tha ka me të bon dobi për çdo nevojë që kije në dynjë dhe në ahiret. Kur ta pish ujin e Zamzamit, nëse gjansh me pi këtë ujë të Zamzamit, apo nëse Allah ta mundson me shkuën hax dhe në umre, atëherë pi sa më shumë ujë të Zamzamit, edhe sa herë që të pish, lutjo Allahut për çdo nevojë që ti ke, e Allahu Azza wa Jall e ka bën sebeb ujin e Zamzamit që ti duke pi dhe duke ju lut Allahut, Allahu me të përgjigj. Por ato transmetohet nga disa prej dietarëve dhe kanë thonë se kur janë pyetur se si jeni bën dietar, janë përgjigj dhe kanë thonë: jemi bën dietar duke pi ujë të Zamzamit. Siç ashtu kanë thonë se na sa herë pish në ujë të Zamzamit, tha ju lutshna Allahut që Allahu me na lehtësua rrugët e kërkimit të diturisë, e lutshna Allahun që Allahu me na lehtësua leximin e librave, e lutshna Allahun që Allahu me na mundsue mu ul ngunjas për para dietarëve, edhe me ndëgjua prej fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sa edhe fjalëve të dietarëve. Tha dhe Allahu na lehtësoi këto rrugë, edhe e arritëm shkallën e dietarëve. Pra për këtë arsye vëlla dhe motra e ndershme, mos i humb këto mundësi. Nëse të vjen shanse që të pish ujë të Zamzamit, lutju Allahut për çdo dëshirë dhe nevojë që kije, sa Allah Azza wa Jall inshallah do të përgjigjet. Gjithashtu, sa i përket çasteve dhe momenteve që preferohet me ju lut Allahut Azza wa Jall, transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me Ebu Hurajra, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: nëse ndëgjoni xhelin duke kënduar, atëherë lutni Allahut Azza wa Jall, për arsye se xheli kur këndon,
ai I ka pa me laqet. Për këtë arsye pejgamberi sa më mëson dhe na porositën dhe na thot se kur ta ndëgjoni xhelin duke kënduar, atëherë ju lutni Allahut Azza wa Jall që Allahu ju dhon prej mirësive të dynjës dhe të ahiretit, për arsye se aty shka me laqe. Ndërsa thot pejgamberi sa nëse ndëgjoni palljen e gomarit, nëse ndëgjoni palljen e gomarit, tha lutni Allahun Azza wa Jall që Allahum ju ruajt prej shejtanit të mallkuar, për arsye se kur pallon gomari është shaj prej shajave, se ai I ka pa shejtanët edhe shejtanët janë aty pari. Për këtë arsye lutju Allahut Azza wa Jall që Allahu me trujt prej sharreve tyne. Gjithashtu prej shkaqeve që Allahu I pranon lutjet shumë edhe nuk I kthen duat prap, është prindri me u lut për evladët e tij. Prindri me u lut për evladët e tij. Baba dhe nana me bën dua dhe me u lut për evladët e tij, është shkak prej shkaqeve që Allahu nuk I kthen këto dua prap, dhe Allahu e ka hek perdën e prindërve, edhe çka do që të lutën prindrit për evladët e tyne, Allahu I pranon lutjet. Për këtë arsye dietarët kanë thënë, I këshillojmë prindrit në përgjithësi që mos I mallkojnë evladët e tyre, për arsye se mallkimi I evladëve që ja u bëjnë prindrit ju shkojnë atyre. Për këtë arsye nuk preferohet dhe nuk o mirë që ti me I mallkue fëmijët, edhe nëse I shef në rrugë të gabume, edhe nëse ata nuk sillen ndoshta dhe njëherë mirë me ty. Po çka më ndodh? Çka me veprua me ata që nuk sillen ndoshta mirë me prindrit? Prindrit obligohen që me u lut mirë për ata dhe me I thonë, Allahu të zoft, Allahu ta përmirësoft sjelljen tënde, Allahu ta përmirësoft gjendjen tënde, edhe inshallah duaja e prindërve, veçanërisht kur janë të zemruar, pranohet te Allahu Azza wa Jall, edhe pritet dhe shpresohet që gjendja e fëmijëve tyne më përmirësohet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, thalathatu da'watun la turad, tha 3 lloj lutjeve, tha Allahu nuk I kthen prap. Tha e para, tha lutja e prindrit që e bën për fëmijën e tij. Lutja e prindrit që e bën për fëmijën e tij, Allahu Azza wa Jall nuk e kthen prap. Gjithashtu tha, lutja e xherusit në kohën e iftarit, Allahu Azza wa Jall nuk e kthen prap. Lutjen e xherusit në përgjithësi, ndërsa para iftarit në veçantë, para se me qel iftar, preferohet që me ju lut Allahut Azza wa Jall për çdo nevojë që kije, mirë po dhe gjatë ditës agjerimit, Allahu Azza wa Jall, për shkak se ti sakrifikon duke I lënë të ngranër dhe të pirit, Allahu është ai I cili falemenderues dhe don me të shpërblyje, për shkak që ti sakrifikon për Allahun Azza wa Jall. Edhe mënyra tjetër, edhe shansa dhe mundësia që Allahu I pranon lutjet, është thot pejgamberi sa wa da'watul musafir, tha edhe lutja e udhëtarit. Lutja e udhëtarit është një lutje që Allahu Azza wa Jall nuk e kthen prap. Për këtë arsye, nëse je në rrugtime të ndryshme, nëse udhëtosh në udhëtime të ndryshme, mundohu që spaku një qast të udhëtimit tënd ta ndash dhe ta shfrytëzosh që të I lutesh Allahut Azza wa Jall, e Allahu inshallah është ai I cili të përgjigjet. Gjithashtu, sa I përket shkaqeve që Allahu Azza wa Jall I pranon lutjet, transmeton Imam Muslimi nga Abu Huraira, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha kur vdes biri I Adamit, tha I ndërpritën veprat e tij, tha dhe mos ka çish mundon ai me bën vepra që me fitue se vape në dynja. Mirë po tha, jesin 3 lloj shkaqe që ati mundin mi shkue se vapat edhe mas vdekjes ati. Cilat janë ato shkaqet? Tha pejgamberi sasam, sadakatun gjarije, tha nëse e kalon një sadakat të rjashme, nëse e kalon një qeshme, edhe njerëzit pin uj edhe mas vdekjes ati, apo e kanë dreq një ur dhe njerëzit hecin bjat ur dhe e shojnë khajrin asaj, apo e ka bon një khajrat pa marë parasysh se qëfara, thaj edhe pas vdekjes ati, se vapët I shkojnë konta numrin ati, edhe pas vdekjes ati. Edhe e dyta tha, ilmun jun të fa'bi,
Tha dhe nëse kalon një dituri që njerëzit jashojnë hajrin asaj dituris, edhe mas vdekjes ati e ka shkrua dhe një libër, apo e kalon dhe një ligjerat, Allahu Azza wa Jall, edhe mas vdekjes ti, kush do që e lexon atë libër, apo e ndëgjon atë ligjerat, apo e dikush i ka marrë këshillat dhe i ka transmetue, edhe pas vdekjes ati do t'i shkojnë sevapat e asaj dituris që e kalon. Edhe e treta tha, wal waladun salihun yad'u, tha dhe nëse e lën i fëmi, i cili ai fëmia lutet për babën dhe për nanën e tij, lutet për paraardhësit e tij që kanë shkuar në dynjë, tha duaja e fëmijëve në këtë rast i shkon sigurt 100% baballarëve tanë dhe të parëve tanë. Për këtë arsye vëlla dhe motër e ndershme, kur të ndrojnë jetë ata që janë nga paraardhësit tanë, mundonu që sa ma shumë me ju lutë Allahut, vazhdimisht kur të falni namaz, edhe pas namazit, edhe kur të lexoni Kur'anin e Kerim, edhe mirë është me shku edhe te varrezat, me i vizitu e varrezat, edhe me u lutë për paraardhësit tanë që kanë shkuar në dynjë, mi u lutë Allahut që Allahu mi falë dhe me mëshirue. Pra këto janë disa shkaqe që na tregon pejgamberi sasam që pranohen lutjet nëse ne i bëjmë ato. Gjithashtu prej shkaqeve që Allahu i pranon lutjet, edhe nuk i kthen Allahu lutjet prap, transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ittaqi da'wat al-mazlum. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ke kujdes duas ati që ti ke bon zullum ati, për arsye se tha, s'ka perde mes ati dhe Allahut Azza wa Jall. Ke kujdes, mos i bon zullum dikuj, për arsye se nëse i bon shti zullum dikuj, edhe ai i lutot Allahut ty me të shkatrua apo me të mallkue, tha pejgamberi sa Allahu ja pranon lutjen ati që i është bon zullum. Kanë thënë dietarët islam, edhe nëse ati që është bon zullum nuk është shumë musliman i mirë, ndoshta është mëkatar, edhe ndoshta nuk është praktikues i fesë shumë, megjithatë për shkak të zullumit që i ka bën, që e ke bën, Allahu i ka hek perdet dhe ka thonë, o ti që po të bëhet zullum, ti mos u mërzit se unë e hoqa perden time, edhe ti tash lutu të une se inshallah do ta shohësh mas disa çasteve, do ta shohësh mas një kohe, unë do ta bëj helaqe ato të cilin të ka bën ty zullum, edhe ka menduar se kërkush s'mundet mu kanë më i fuqishëm se ai. Për këtë arsye mos u mërzit se ka me e bën atë gjendje që edhe ti kje me një ke qardhje se në çfarë gjendje e kumpron, ato të cilin ai të bën zullum ty, duke menduar se është më i fuqishëm se ti. Pra këto janë disa çaste që Allahu i pranon lutjet, edhe keni kujdes nga padrejtësia, sa Allahu ati që i bën pa drejt, Allahu nuk i kthen lutjet prap. Edhe e fundit që do të përmendim për sonde, momentet dhe çastet që Allahu Azza wa Jall i pranon lutjet, transmeton Imam Tirmidhiu. Sheikh Albani ka thënë se hadithi është i mirë, nga Abdullah ibn Amr ibn As thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairu dua yawmul Arafa. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duaja më e mirë që mundën me bën robin jetën e tij, tha është duaja në ditën e Arafatit. Duaja më e mirë që mund me bën është duaja në ditën e Arafatit. Pra nëse je në Arafat, apo edhe nëse nuk je në Arafat, prej shtëpisë tënde, është mirë që në këtë ditë me ju lutë Allahut Azza wa Jall, për arsye se pejgamberi sa ka thënë se ditën e Arafatit Allahu Azza wa Jall zbretin qiellin e parë dhe e shtrin dorën e pajtimit për ata të cilët e kanë hidhruar Allahun Azza wa Jall dhe i kanë bën mëkate. Për ata Allahu Azza wa Jall çdo natë në tretën e natës zbret qiellin e parë dhe e shtrin dorën e pajtimit, edhe thot a ka dikush dënë kërkesë, dënë nevojë, ndërsa ditën Allahu Azza wa Jall e bën vetëm ditën e Arafatit, e bën jo paraqet këtë mundësi robëve ti. Pra për këtë arsye, nëse Allahu Azza wa Jall ta mundson që me arrit ditën e Arafatit, mos u mundo që mu angazhua shumë vetëm me punë dynjas,
po mundohu që në këtë ditë edhe në këto qaste ta ndash një pjesë të kohës edhe ti lutesh Allahut Azza wa Jall për hallet dhe nevojat dhe kërkesat tua që e kije. E lutem Allahun Azza wa Jall që Allah të na mundsoje që të lutemi atij, të ngrem duart tona edhe ti kërkojmë Allahut Azza wa Jall ta paraqesim fukarallëkun ton vetëm para madhrisë Allahut Azza wa Jall. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.